Nga Shqipëria ikin çdo ditë 130 vet. Pse ikin këta nga kjo parajs e punës dhe punësimit? Qa shkoj të gjejnë atje? Kush thot se ikja e njerëzve sot nga Shqipëria lidhet me qeverisje, nuk kupton asgjë. Ose nuk kupton asgjë, ose është i poshtë. E pra, ikin sepse nuk jetojnë dot. Kryeministri Edi Rama ka justifikuar sot papunësinë e madhe në vend me dembelizmin e shqiptarëve. Në konferencat e përditshme, ku prezanton pjesë të programit, kryeministri tha se shqiptarët kërkojnë punë dhe të ardhurat duke qëndruar në kafene. E përpasoi, sipas kreut të qeverisë, dembelizmi i shqiptarëve ka të bëjë që në Shqipëri të vinë punëtor nga vendet e tjera. Deklarata e kreut të qeverisë duket si një justifikim për faktin se pas 8 viteve në pushtet ende nuk ka mbajtur premtimin e bërë mandatin e parë për 300.000 vende pune. Pra me pak fjalë, nuk e ka pasur fajin qeveria që nuk zhvilloi ekonominë dhe nuk krijoi kushte për të ardhur kompani të huaja që të zhvillojnë biznesin në këtë vend, por faji qëndron tek qytetarët shqiptar që nuk lëvizin dot nga kafeneja. Ndërkohë Shqipëria sipas Edi Ramës që ka bërë vendi ideal për emigrantët e vendeve të huaja. E me sa duket të rinë nga Afrika e Veriut, Kina, Turqia dhe vendet e tjera e kanë kuptuar se e ka zhvilluar vendin tonë rilindja dhe shohin Shqipërinë si parajsë e re. Në deklaratën e kryeministrit për punëtorët e huaj dhe dembelët shqiptar ka vetëm një të vërtetë. E vërteta është se punëtorët e huaj po vinë këto vite në Shqipëri. Disa prej projekteve kryesore në vend po bëhen me fuqi punëtorë të huaj. Jan shtetas kinez, turq dhe nga Afrika e Veriut që pranojnë të punojnë në sektorin e rënd të ndërtimit me paga nga 250 deri në 300 dollar në muaj. Ndërkohë qeveria Rama miratoi pak muaj më parë edhe ndryshimet ligjore që thjeshtojnë procedurat për fuqinë punëtore që vijnë nga vendet e tjera. Në Tiranë ka kompani që sigurojnë punëtorët nga shtetet e tjera me paga të mërzitshme të vogla dhe kuptohet me ligje sigurimesh që nuk zbatohen. Edi Rama ka të drejtë, sirian dhe afgan po vinë për punë në Shqipëri. E në këto shtete, ku paga mesatare është rreth 100 dollar, sigurisht që 350 dollar mund të duket një parajsë. Ndërkohë një iri shqiptar, që ka mbaruar studimet dhe shpreson të ndërtojë jetën këtu me 300 dollar në muaj, nuk mund të bëjë dot asgjë, as të paguajë shpenzimet e jetesës. Mirë po e kundërta është për një qytetar të Afrikës së Veriut, me 300 dollar mund të jetojë mirë dhe me 16 orë punë në ndërtim, të paktën ka një vend ku mund të ushqehet dhe të shpëtojë kokën. Por një turist shqiptar kaq nuk mjafton dhe është e drejtë e tij të kërkojë më shumë. Qeveria ka detyrimin të rrisë pagat dhe të krijojë kushtet që çdo qytetar i këtij vendi të jetojë me standardet e vendit të Bashkimit Evropian, atje ku duam të integrohemi. Kjo nuk ka të bëjë me racizmin, por çdo qytetar ka të drejtë të kërkojë më të mirën dhe të jetojë jetën si të tjerët në vendet e zhvilluara. Nëse fakti që një qytetar i botës së tretë, Shqipëria i duket vend i mirë, kjo nuk do të thotë se Edi Rama e ka bërë vendin më mirë dhe më të zhvilluar. Nëse ardhja e punëtorëve të huaj është një e vërtetë që po shihet sidomos në Tiranë, mashtrimi i Edi Ramës ka të bëjë me dembelizmin e shqiptarëve. Në këto 8 vite qeverisje, janë larguar nga vendi rreth 500.000 shqiptarë. Arsyeja e braktisjes ka të bëjë me pagat e ulta, mungesën e zhvillimit ekonomik, arsimin, shëndetësinë dhe gjithçka që ka në dorë qeveria. Dhe ikja e tyre është dëshmia më e madhe e dështimit të qeverisë. Shqiptarët largohen nga vendi i tyre për të njëjtat arsye që largohen dhe qytetarët e vendeve të botës së tretë. Teksa numërohen ndërshtimet e qeverisë Ramës dhe kryeministri nxjerr si problem dembelizmin dhe qëndrimin në kafenet të qytetarëve. Mandati i tretë që kërkon duke si një projekt për të mbushur Shqipërinë me afrikan dhe për të përzënë shqiptarët.